Një numër i madh njerëzish i kanë bërë nderimet e fundit afrikano-amerikane George Floyd në një ceremoni private mortore në Houston. Të afërmit dhe shokët e tij shoqëruan arkivolin e art kur po futej në kishë. Pas ceremonisë, policia e Houstonit shoqëroi korteshin deri në qytetin Pearland, ku 46 vjeçari do të prehet pranë nënës së tij. Gjatë vërimit të Floyd, nuk mungonin thirrjet për drejtësi rasore. Bashkia e Houstonit u ndriçua me drita të kuqe e të verdha, ngjyrat e ekipit sportiv të shkollës së tij të mesme ku ai ishte një atlet i njohur. Qytetet e tjera si Los Angeles, si Boston, i Las Vegas i dhe New Yorku po ashtu u ndriçuan me ngjyra në kujtim të 46 vjeçarit. Të hënën publiku shprehu nderimet kur mira vet parakaluan pranë arkivolit të hapur në homazhe. Ceremoninë nderimi u zhvilluan edhe në Minneapolis ku ai gjeti vdekjen, si dhe në vendindjen e tij në Karolinën e Veriut. Vdekja e Floydit ka shkaktuar protesta të shumta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku janë bërë thirrje kundër racizmit, thirrje për reforma në polici dhe për ndryshime në sistemin e drejtësisë penale. Qindra mijë veti janë bashkuar këtyre protestave në vende të ndryshme në botë. Floyd vdiq më 25 maj, pasi një polici mbajti gjurin në qafë duke i penguar frymarrjen për rreth 9 minuta. Polici Derek Chauvin përballet me akuza për vrasje, ndërsa tre policë të tjerë akuzohen për bashkëpunim në vrasje. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus. Prej më shumë se dy javësh, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfshirë nga protestat her pas here të dhunshme për shkak të vdekjes në duart e policisë të një afroamerikani. Është bëhet fjalë pra për vdekjen e George Floyd, i cili humbi jetën pak më shumë se dy javë më parë. Për të kuptuar se çfarë është duke ndodhur me këto protesta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam të ftuar përmes një lidhje Skype Iliri Ekonomin nga Zëri i Amerikës. Ilir, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Ilir, pse këto protesta në këto momente? Po, janë protesta që se të është kanë zjerë prej kosh, si që dimë në vitin 2014, padhe një protest të ngjashme në Ferguson, të shtetit Missouri, për të komuniteti, ku komuniteti afrikano-amerikan protestante kundër asaj që aje quan brutaliteti policisë, racizëm, në ratë të policisë. Kësaj herë protestat patën për masa më të gjëra, filluan në Minneapolis, si protesta lokale dhe të thosha, dhe pasaj u përhapën në shumë shtetet të tjera, në shumë shtetet dhe qytetet të tjera të vëndit. Pra ishte një, si të është, akumulimi asaj që perceptohet në Amerikë si racizëm në rritje, apo i dhunës nga ana e policisë. E kuptoj. Ilir, gjatë edhe kësaj fundjave ka pasur protesta të shumta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A kanë nisur ato të qetësohen do pak apo? Po, sigurisht, protestat e ditës së shtunë, për shembull, ishin jashtëzakonisht paqësore, nuk pati incidente dhune, nuk pati përplasje me policinë. Madje presidenti Trump ka urdhëruar tërheqjen e trupave të gardës kombëtare sepse nuk e shikon nevojën për trupa të gardës, cilat ishin aktivizuar në 27 shtete, ishin bëhet fjalë për një numër të madh, 74.000 trupa të gardës. Por të shtunën nuk pa që protestat ishin paqësore, New Yorku, për shembull, hoqi gjendjen e ndalim qarkullimit që fillonte në mbrëmje, në orën 8 të mbrëmjes, Washingtoni e ka hequr para disa ditësh. Kështu që protestat janë qetësuar dhe praktikisht nuk e dim nëse do të vazhdojnë këto protesta paqësore gjatë kësaj jave. Do të vazhdojnë, e di që do të vazhdojnë në disa shtete, po në sa, në çfarë përmasësh, kjo nuk është e qartë. Ilir, si është komentuar kërkesa e presidentit Trump nga mediat amerikane, nga analistët politikë atje për të dislokuar trupat në rrugë? Po, varet se kë pyet, do të thonë mediat konservatore mbajnë një qendrim krejtë ndryshëm me mediat cilat ata i quajnë të majta, mediat që janë, si do shme, prirje më të majta, më liberale, si që është për shumull CNN-i, si që perceptohet, dhe të shë, rjeti CNBC, pra varet se kush komenton. Me gjitha të disa ishu dhejqës ushtarak të vëndit, kanë komentuar hapur dhe kanë thënë që nuk ishte nevojshme, nuk ishte i nevojshëm dërgimi i trupave të gardës kombëtare në raste të tilla, sepse trupat e gardës, domethënë trupat e ushtrisë, desha të them në përgjithësi, duhet i shërbejnë amerikanëve për
për jashtë vendit dhe jo për brenda vendit, sepse për ndryshe pastaj prishën marrëdhëniet mes ushtrisë dhe amerikanëve. Nga ana tjetër, shumë njerëz kanë komentuar, shumë konservatorë kanë komentuar se këto ishin të domosdoshme, sepse në qytetet e ndryshme të vendit ka padur plaçkitje, ka padur trazira, ka padur thunë. Dhe presidenti Trump është treguar mjaft i ashpër në këtë rast dhe ka thënë që unë do të dërgoj ushtrinë në rast se kjo është nevojshme. Në fakt ne pam për shkak që në Washington DC trupat ushtarake të dislokonin, të bllokonin disa rrugë për të vënë rendi dhe qetësinë, por në fakt nuk ishte e domosdoshme ndërhyrja e tyre me forcë dhe me dhunë në këtë rast. Dhe përfundimisht trupat po të rriqen. Ilir, si që përmendët edhe ju më parë, në të shkuarin ka pasur raste të ngjashme kur policët kanë dhunuar qytetarët afroamerikanë. Pse kjo vdekje e George Floyd nxiti kaq shumë zemrim? Po, unë mendoj se rrjetet sociale kanë ndikuar mjaft, videoja me kokën e tij në asfalt me gjurin e policit mbi kokë ishte mjaft emblematike, ishte i shërbeu atyre njerëzve të cilët duhet i shërbente. Dhe me thirrjen e tij që nuk marr dot frym apo jo. Ajo ishte shumë dramatike, videoja ishte qartazi mjaft dramatike. Mendoj se ky është një nga faktorët që shërbeu si shkëndi që protestat përhave fillimisht në Minneapolis dhe pasaj në shtetet e tjera. Shumë njerëz që donin ta shfrytëzonin këtë për qëllimet e tyre, për kauzën e tyre, e shfrytëzuan me mjaft efektivitet, sepse të shikosh një njeri të cilit policia i vë gjurin dhe mban për 8 minuta, është një pamje mjaft dramatike. Në video u bë virale me njerë dhe u përhap me shpejtësi dhe nxiti njerëzit në sidomos afrikano-amerikanët dhe jo vetëm, në shumë shtete që të protestonin. Ilir, si ka qenë reagimi autoriteteve ndaj protestave të dhunshme, por gjithashtu edhe i partijës demokratike që është në opozitë? Po, sigurisht, si thash, reagimet kanë qenë të ndryshme, dhuna është dënuar pothuajse gjërësisht, por varet se ku vjet theksi, për shembull, republikanët e kanë vënë theksin tek dhuna, duke thënë se kriminalët e shfrytëzuan ata që ata quajnë kriminalistë. Anarkistët apo? E shfrytëzuan anarkistë, e shfrytëzuan situatën për të plaçkitur, ose situata u shfrytëzua nga radikalë të krahut të majtë, nga disa të themi organizata pa bosht, amorfe, si që është Antifa. Dhe ndalje të lasin për të në fakt. Në shfrytëzua për këtë qëllim. Ndërsa të majtët e vënë theksin të protesta, e vënë theksin që dhuna e të pruar dhe afrikano-amerikanve endë egziston në këtë vënd, racizmi në ratë të policisë endë egziston në këtë vënd. Kështu që edhe njerë varët se këpyët për të komentuar për këto protesta. Ilir, a egziston vërtet racizmi në SBA? Edhe kjo është çështje mjaft debatueshme, sepse po të pyesësh afrikan-amerikanët, 80% e tyre thonë që gjendja është ende problematike. Pra ndjen ende të marginalizuar, apo jo? Po, dhe më thonë, këtu është më mirë të pyesësh, si të është të shikosh statistikat se si janë. Dhe më thonë të drejtën, vendi ka bërë mjaft progres në drejtim të zhdukjes racizmit. Vendi ka patur një president afrikano-amerikan, që shumë njerëz e harrojnë ndër njerë. Presidenti Obama. Marrëdhëniet ndërracore në këtë vend unë shikoj si mjaft të përmirësuara. Unë kam 30 vjet që jetoj këtu afërsisht dhe shikoj për shkakun që ka përmirësim mjaft të madh. Po natyrisht ka bëshllëqe, ka gjëra që duhen ndrejtur, siç është për shembull disa qëndrime të policisë ndaj afrikan-amerikanëve që janë pa tolerueshme. Ilir, çfarë po ndodh me policët e akuzuar për dhunën ndaj Floyd? Po njëri nga ata, polici oficeri Chauvin, Derek Chauvin, është akuzuar për vrasje të shkallës së dytë, që është një akuzë mjaft e rëndë, në fakt. Vrasje e shkallës së dytë të çonë një dënim në mos gabojë maksimumi 40 vjet, që është mjaft e rëndë. Është akuzuar, është i akuzuar. Sigurisht do të bëhet gjyqi, do të mblidhen prova e të tjera. Ndërsa policët e tjerë mbeten të arrestuar pas protestave
ku kërkua që dhe ata të arrestohen, sepse ishin si të është spektator një vënd gjarje me rëndësime, një skend të tjilë. Ilir, këto protesta ndodhi në kohën kur e gjithë bota, por kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfshirë, pra janë goditur nga pandemia COVID-19. A kanë shkaktuar këto protesta më shumë pasiguri tek qytetarët e thjeshtë? Po, është një shqetësim i madh që njerëzit që kanë marrë pjesë në protesta duhet jenë shumë më të kujdesshëm tani se sa ishin më parë. Pra, distancimi fizik nuk ekziston me sa kam parë tek pamjet. Po, unë për shkak, domethënë, kur shkon në një protestë të tillë, kur e vëzhgon nga larg, siç bëra unë këtë disa ditë në Washington, për shembull, unë vija re që shumica ose në mos 99% e njerëzve mbanin maska në fytyrë, nuk e di nëse i mbanin për të maskuar nga ndonjë frikë apo më shumë nga frika e pandemisë, po unë them më shumë nga pandemia, nga COVID-19. Dhe ishin, me sa kuptojnë, ishin, tregoheshin të kujtesshëm, mirë, por në turm nuk ekziston më pastaj frika për pandeminë, kur turma është e irrituar dhe kërkon të protestojë me çdo kusht. Sidomos kur ka përplasje me policinë, askush nuk mendon më për Covidin, nuk mendon më se do të infektohet etj. etj. Kështu që unë mendoj se është një shqetësim tani për tani që gjithë ta njerëz që kanë dalë në protesta në më shumë se 200 qytete amerikane, besoj se duhet të ndikojë në një të ardhme të afërt, ne do të shikojmë se si do të jenë shifrat e COVID-19, nëse do të ketë kjo një ndikim apo jo, por shqetësimi është i madh. Ilir, çfarë parashikohet të ndodhë pas këtyre protestave? A do ketë ndryshime në reagimin e policisë ndaj jo vetëm qytetarëve afroamerikan, po çdo qytetari amerikan? Po, që është tani po duken disa ndryshime, për shembull në Minnesota, në qytetin e Minnesotës, ku filloi e gjitha, se ku është ku ishte shkëndija, autoritetet kanë ndaluar përdorimin nga policia të disa taktikave, si që është përshon taktika e vënjes e gjurit në qafë, ose e kapjes e personit të dyshuar prej qafe, një taktik që policia e përdor mjaft në Shtetet e Bashkuara. Kjo është ndaluar në disa shtete, duke përfshirë dhe qytetin Minneapolis, në fakt, është kërkuar që të devijohen disa nga fondet që i jepen policisë. Policia merë mjaft fonde në Shtetet e Bashkuara. Disa nga këto të devijohen dhe të jepen komunitetit për të zhvilluar, sidomos komunitetit afrikano-amerikan, për edukimin e të rinjve e të tjera si këto. Bile, është bërë thirrje për një masë më radikale në qytetin e Minneapolisit, ku një shumicë e anëtarëve të bashkisë kanë kërkuar që departamenti policisë të eliminohet. është diçka mjaft radikale, të eliminohet dhe të krijohet një lloj sistemi ku ajo që quhet këtu policing, domethënë patrullimi policor, si thua, të zhvillohet në lidhje të ngushtë me komunitetin. Mirë, po këtu pastaj lindim pyetje se nuk do të ketë policë të mjaftueshëm në qoftë se dikush thërret numrin 911 që e kemi ne këtu në emergjencave, numrin e emergjencës dhe kërkon ndihmë për shembull për një përdhunim ose për një vrasje që është në progres, duke ndodhur. Atëherë departamenti policisë do thotë që unë nuk kam policë të mjaftueshëm, se ju mi keni hequr fondet. Që është një debat që po vazhdon, por rëndësi ka që debati ka nisur. Edhe në Kaliforni, e njëjta gjë, në Los Angeles, shon qyteti Los Angeles, që ka një buxhet në mos gaboj mbi 1 miliard, në 2 miliard dollar për policinë, një pjesë të fondeve, 100 milion është premtuar që të dërgohet, të përdoret për qëllimet e tjera, për si thosh, për edukim dhe për qëllime të tilla sociale. Ilir, si ka qenë reagimi i shtëpisë së bardhë i presidentit Trump ndaj vdekjes së 46-vjeçarit? Sigurisht presidenti Trump e ka dënuar vrasjen, vdekjen, do ta them, dhe është ka shprehur ngushëllime ndaj familjes së tij. Por nga ana tjetër, presidenti Trump është treguar i fortë ndaj atyre që ai quan plaçkitje dhe dhunë, që në këtë vend ka thënë ai nuk duhet të tolerohen. Dhe ka qenë përgjithsisht një reagim i fortë. Disa e marrin këtë si një çështje zgjedhore,
domethënë një çështje fushate, që ai përpiqet të mobilizojë më shumë bazën e tij konservatore, të cilëve i pëlqen qëndrimet e tilla, pra qëndrimi fort, që Amerika të jetë fort, të godasim e fort çdo rast dhune, çdo rast plaçkitje. Ndërsa nga ana e së majtës, sidomos televizionet e majta, domethënë televizionet liberale, siç i quajnë ne këtu, e kanë goditur presidentin për këtë qëndrim kaq të fortë dhe kanë thënë që ai po dëmton atë fibrën, si thua, mjaft delikate të marrëdhënieve racore në Amerikë. Ilir, siç e përmendët dhe ju, në nëntor do ketë zgjedhjet presidenciale, ku presidenti Trump kërkon të marrë një mandat të dytë. Çfarë ndikimi mund të kenë këto protesta të dhunshme, qëndrimi i shtëpisë së bardhë ndaj protestave në këto zgjedhje dhe për një fitore për një mandat të dytë ndaj Trump? Kjo është një pyetje që ju po bëni, është një pyetje që e bëjnë shumë njerëz. Edhe mendimi im është se në anketat që kemi parë të parkun, kush se kemi parë në një shkarje të madhe në anketat të presidentit Trump, mendohet se ka një lloj ngritje të deputetit, të kandidatit Joe Biden, të pritshëm demokrat Joe Biden, por nuk është se ka ndonjë ndryshim kështu sizmik ta quajmë. Dhe ende ka kohë, ka edhe 5 muaj deri atëherë, dhe ky debat nuk ka mbaruar, si thosh, ose unë do thosha që nuk ka filluar ende. Pra, nëse presidenti Trump mbajti qëndrimin e tur apo jo, kështu që ende nuk jemi aty ku të gjykojmë dot nëse protesta do ketë ndikim apo jo. Do të kenë ndikim në rizgjedhjen e presidentit apo jo. Ilir, presidenti Trump ka fajsuar, e përmendët dhe ju në fillim të bisedës, organizatën Antifa për dhunën gjatë protestave. Kush është kjo organizatë? Nuk kishim dëgjuar më parë për të. Kjo është një organizatë, ndoshta nuk duhet quajtur të organizatë, është një grupim, mjaft amorf, grupim amorf i njerëzve të cilët ruajnë atë sekretin për identitetin e tyre, nuk është se dalin fara hapur. Ajo që dihet është se ata nuk kanë një kryetar, nuk është një grup që të ketë një qendër të përcaktuar qartë nga e cila të drejtohet. Po Antifa doli sigurisht në fillim fare në vitin 2017 me disa protesta që u bën në Charlottesville, dhe ku përplasën si thosh supremacistët e bardhë, që është një organizatë tjetër ekstremiste, dhe njerëzit e Antifas aty ne dëgjuam, sigurisht nuk është dhe kjo hera e parë që doli, po aty të paktën u përmend Antifa si një organizatë ose si një grupim. Aty pati përplasje pra midis këtyre dy grupimeve, dhe aty dëgjuam më shumë të flitej për Antifën, por kjo është një organizatë që në Amerikë dënohet si nga konservatorët, ashtu edhe nga demokratët. Është një organizatë më tepër me tone kështu anarkiste. Antifa në fakt do thotë antifashismus, që është një fjalë nga gjermanishtja. Dhe ata kanë më shumë prirje radikale në shoqëri se sa ndonjë gjë tjetër, nuk është se kërkojnë diçka të caktuar, për shembull. Në këtë rast ne nuk pam shumë parrulla, ose unë për shembull për veten time nuk kam parë në një parrull ku të shkruaj Antifa në një pankartë mes demonstruesve. Kuptaj. Por ka shumë dyshime, domethënë FBI-ja ka dyshim se shumë pjesëtarë të Antifas janë përsierë në demonstratat paqësore për t'i devijuar ato dhe për t'i kthyer në të dhunshme. Ilir Ekonomi, shumë faleminderit për analizën në Diplomatikus. Shikues dëruar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vjonit na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.